i theksoi si se janë qëllim spekulime se do të mund që të ishte kryeministër i ri nëse VMRO do pomneja fiton në zgjedhjet e arshme parlamentare. Partia ka lider e unë nuk kam ambicie për kryeministër, deklaroi ai. Më tej ai ka folur edhe për kontestin e emrit. Mendoj se dy punë të duhet që t'i ndajmë, nga njëra punojmë dhe do të punojmë me krijimin e besimit dhe kjo gjë është e patjetërsueshme shumë më shumë, shumë se çdo punë tjetër. Në këtë moment nuk mund të them se kemi progres sa mat në raport me emrin. Para se gjithash, pasi që konteksti politik nuk është i përshtachën për këtë. Edhe Greqia po përbalet me probleme serioze politike, edhe Macedonia gjëndat në një periud para zjedjeve. Një qështje e ti dhe madhe me pasoja serioze duj që ta zjedhin qeverit me një mandat të fuqishëm dhe me një vendosë mërit të qartë të zjedje sa ati problemi. Në ndërkohë, mendoj si jemi duke bërë punën më të rëndësishme, kjo gjësh është ndërtimi besimit me projekte konkrete, me bashkëpunim konkret, deklaroj Nikola Popovski. Ajo është pytur si mund të garantoni se nuk do të ketë presionë në administratën për zjedjet. Askush nuk mund të garantoj këtë gjënë cilin do vënd, për ajo që mund të bëjmë është që të kemi mekanizëm për paregullësit e mundshme, që të kemi mundësit i bëjmë publike, të shpërndajmë nëse egzistojmë paregullësi, të ketë sankcionim. Kjo është sistemi këto janë zjedjet, për ndryshe prej në filim dikush të thot se do të ketë një loj të paracitjeve që mund të vlerësojnë si negative në procesin zjedor është naive. Unë nuk besoj se mund të ketë një proces të tjilë zjedor, ku prej në filim do të thonim se gjithë shka duj që të jetë ideale. Nuk e dim, do të marim vesh kur të përfundojnë zjedjet dhe kur të dalë raporti, deklaroj Nikola Popovski.